Ka nevojë deri në 28 qershor, se mund ta shohim tani reagimin e publikut. Do reagoj? Tani, sepse kemi një speciale me personazhe tashmë shumë të njohur të Big Brotherit. Tani. Me do ta shoh se sa do të reagojë publiku. Le ta ndjekim së bashku. Faleminderit Tami. Hape murin. Të dashur miq, një speciale veçantë me të vërtet një surprizë e bukur në këtë fund mbritje të portokallisë të sezonit të 11. Kemi kënaqësinë e veçantë që të kemi këtu në skenë miq të tanë të dashur që për 3 muaj na dhuruan një lojë spektakolare në Big Brother 2 dhe unë kam kënaqësinë të ftoj një nga një ata. I pari Adi. Mirë se erdhe, Adi. Po, Arbana? Agronlakaj, sa Arbana ishte atje, këtu është portokalli. Mirë, faleminderit, faleminderit që erdhe, faleminderit, Adi. Atëre vazhdojmë Ari. Mirë se erdhe, Ari. Mirë se erdhe. Të dashur miq, kam kënaqësinë një nga finalistet. E kush tjetër veç Adelaides? Mirë se erdhe. Mos legjën brapa, po erdhe e tëra. Po, faleminderit. Atere, kam kënaqësinë. Kampionin e këtij Big Brotheri, Qetësorin. Vlla, qa bën, mirë. Mirë, vlla. Faleminderit qëtë. Dhe sheqeri Big Brotherit, i adhuruar i nga qindra, më falë, që më lejo të falë, Bjordi! Bjordi! Shap Gorajshë. Mirë se keni ardhur, dashur miq. I lutem publikut qetësi. Atëre, pa u murko nga një fjali nga të gjithë miqtë e mi këtu në Portokalli. Adi, të lutem. Por, bana! Këtu, Agronlakaj, ka mbaruar Big Brotheri. Dole i treti, sajti dole. Ashtu, dora se... katërti. Publiku, them drejtën, të shik, qa të themu, unë kur ka myë mrejna, kishe shumë tironsa kono. Kur dole, s'ka mu tironsa fare, që ditëm shumë, s'ka asi tironsa. Se mora, edhe, nuk, do më publiku e di vendosë. Drejt, faleminderit, Adi, dhe... Bjordi, po! Atere, Ari, të lutem, Bjordi. Është ajo. Ari? Qasi bythet. Më falë Goni që se përdor këtë zhargon të ndyrë, por sinqerisht aty brënda u krijuar një situata zardande me pak insinuata të tilla që komportoheshin në maniera të ndryshme, por unë personalisht do shfrytëzoj këtë famë që më dha Big Brother për të shkuar për të bërë një master 4 vjeçar në Londër, pastaj një specializim 3-4 vjeçar në Amerikë. Duroj sukses, Ari, faleminderit. Dhe natyrisht vim tek misi Big Brother. Miss Adela, Bjordi, të lutem. Bjordi. Faleminderit shumë, faleminderit ka zemra, më pritën me fishek zjarre.
shumë bukur, njerëzit më pusnin duar. Gratë e kavajës më pritën shumë mirë, nuk më takuan fare. Po, faleminderit, do të vazhdoj përsëri me një intervistë përsëri të shkurtër, sepse je vetmja femër këtu dhe natyrisht atëre me kampionin e Big Brother, me Sorin. €70.000. Ja, thuja të vërtetën. Tashi, shka thot dhe ajo, mua më ka marrë malli qikë për qunin, di, Goni, si shka thënë dhe Aristoteli, unë më vjen keq se dhe kam gatuar, di, Goni, kam bërë tragaliqe me pana kërpud. Ke gatuar ti brenda? E kam gatuar. Kush hante më shumë nga ajo që gatuar e ti? Adi. Adi, e? Adi. Jeri shok të ngushtë. Atere, qëfar do bësh me këtë çmim, me këto €50.000? Po unë... Sepse fituat edhe një makinë, apo jo? Fituat edhe një makinë, unë nuk di tash, po unë kam akoma roba për të veshur, nuk e di. A, do të vazhdosh akoma të vishesh? Aha. Më ka marrë malli shumë për qunin, s'di qa them, Po, qatë të sori. drejt, gjithsesi faleminderit që erdhe në Portokalli. Adela u riktheva përsëri tek ju. Nuk e di pse, po e kam edhe ndoshta të ndikuar nga publiku i Portokallis. Ju gjithmonë jeni munduar të fshihni më saktë të puthjen e parë që i dhata apo ta dha Bjordi. Pse? Për çfarë arsye? Je puthur apo si e puthur, do më këtë e kemi parë. Ishte një puthje, Goni, mos më thuaj që s'të pëlqeu. Unë u putha pa dashje, edhe pa ndërgjegje, Goni, nuk e kisha mendjen. Ashtu? Jo. Po, faleminderit. Atëherë kalojmë tek sheqeri i Big Brother, Bjordi. Atëherë Bjordi, impresion tuaj. Unë nuk ka bo gjo me Adela. Unë e desha me bo, erdi mami nuk la. Mami imja është edhe ma mirë botë. Mami ma mirë botë. Është edhe bure. Teta Neta është edhe bure dhe grua. Edhe... Ashtë vërtet... Edhe mami imja është ma mirë të mami Polit. Është këlqyer, më pëlqen. Adela, të lutem. Tani që keni dalë nga Big Brotheri dhe realisht me sa komptuari ju përsëri vazhdoni të jeni bashkë. Veç puthjeve se vetëm puthje keni bërë në apo jo Bjordi, e? Tani që keni dalë, më minuta? Teta Neta nuk na lë, Goni, nuk është në moralin e familjes së saj. Unë e fle me mamë. Nëse, gjithsesi, Bjordi, të kam parë je puthur e shkyer atje, pam çfarë djalije. Të lunë, ti për të puthur, të bën letë. Të dashur miq, ju falenderoj nga zemra që ishit sot në Portokalli. Të dashur miq, ju falenderoj nga zemra dhe në emër të stafit Portokallis, ju uroj sukses në jetë dhe këte tutje natyrisht veç speciales, që Adela do jesh një nga bashkëprezantuesit bashku me mua me Ami sezonin tjetër. Adi, ju do jeni në stafin me cilën në backgroundin e Portokallis, pra më tha backstage në Portokalli, do ish në parapasken më saktë se ta thash anglisht pa përpunuar. Do jesh bashkë me bashkimin inspektorin e skenës. Është një kënaqësi e madhe. Kuptohet? Sorry, po kuptohet që ju e përsëri do t'i riktheni, më fali, do më thënë, më thasë se garoni për deputet, apo jo? Po, e kam hedhur kandidatur të shumë, qatë ta hedhësh pas e kap në një gjithë pak të në shumë. Qatë të sori, jo. Bjordi, ju do bëni, qëfar do bëni, dhe? Unë nuk kam bo gjo. Qëfar do bëhesh, tani që të largo, qëfar? Do bëhem, kam qef Aktor. Aktor, urime dhe Bjordit, atere, Ari, po ju? Plasi bythe. Të dashuri që ishim me finalistët e Big Brother Dyshit, faleminderit që ishit me ne dhe shikojmë së bashku pacienti psikologu. E ndjekim!